Dhe rikthehemi edhe një në studio të nderuar shikues, jam këtu me një mysafir shumë të nderuar që i kemi pasur edhe herave të tjera dhe gjithmonë shumë kënaqësi për të biseduar për probleme të ndryshme, për smundje të ndryshme, duke pas parasysh përvojën e tij dhe kontributin e tij që jep në disa sfera. Ai është mjek me profesion kirurg i përgjithshëm vaskular dhe endovaskular. Këtë profesion e ushtron edhe në Gjermani si drejtori një klinike gjithashtu, por shumë shpesh vije edhe në Kosovë për të kryer intervenime që nuk po them kolegët e tij nuk mund t'i kryejnë, po që i bën bashkë me kolegët e tij edhe në Kosovë, apo jo. Është doktori Halil Krasniqi. Mëngjesit, mirë se erdhët, doktor. Mëngjesit, shumë faleminderit që jeni në studio. Dhe do të flasim për diçka që në fakt është për stresin, që është shkaktari kryesor i shumë sëmundjeve, edhe kardiovaskulare, si infarkti i zemrës, por edhe shkaktar i sëmundjeve edhe tek organet e tjera. Dhe për stresin ne kemi dëgjuar të flitet pothuajse nga të gjitha kategoritë e shoqërisë tonë në këto vitet, sidomos në këto vitet e pas luftës, është bërë shumë e përhapur si shprehje stresi. Stresi ndonjëherë përdoren, doktor, e kemi importuar prej jush këtë fjalë që jetoni në Gjermani. Po sot po fokusohemi kryesisht pra te stresi, për të sqaruar çfarë është stresi, si menaxhohet edhe çfarë mund të bëjë dëm në organizmin e njeriu përgjithsisht, apo jo. Flasim fillimisht çfarë është stresi. Jeni edhe psikoterapeut, apo jo, dhe kjo ju ndihmon shumë për të folur me shumë kompetencë në këtë fushë. Shumë faleminderit për ftesën. Stresi ne nuk i kemi sjellë nga Gjermania, por është krijuar në Kosovë. Stresi është sipas një mjekut gjerman, Hans Seyle, një përgjigje jo specifike e trupit ton për të përgjigjur një kërkese e cila i parashtrohet personalitetit ton në aspektin psiqik dhe fizik. Ai e ndan stresin në stresin pozitiv si oj-stres dhe në stresin negativ si di-stres. Kurse një kosovar e njeh stresin si një person, si një armik. Veç një rrëprizë shkurtër, viziton një plak fëmijët e tij në Gjermani, djemt e rritur, edhe çdo ditë i pyet pasi shkon në Gjermani, si je sot, si kalove sot, për zotin thot bab na myti stresi, pyet tjetrin thot valla shumë stres, stresi na myti. Edhe ai kthehet, nuk i bën pyetje kush është stresi, pasi kthehet në Kosovë, pyesin tjerë, si kalova ti thot, po mirë, po djemt mi myti stresi, po ta kisha gjetë atë stres do ta mytja më njëherë. Më njëherë do ta vrasja atë stres. Ai të që është shefi gjerman. E mendon që është stresi një pjesë gjerman. Kurse ne jemi në nënshtruar stresit çdo ditë, i nënshtrohemi stresit si kurios, si gazetar, unë si mjek, gjyqtari, kryeministri, nga se kërkohet nga ne të plotësojmë normat, të punojmë në ndikimin e kohës, të arrijmë qëllimet e caktuara në kohën e caktuar, të kryjmë studimet me kohë, që mos kalojnë me tepër, problemet familjare, të jemi çdo herë korrekt, të jemi çdo herë të arritshëm si në spital, si në profesione të ndryshme, kurse kjo shkakton stresin i cili ka pasoja shumë të mëdha. Stresi a ndalemi diçka, doktor, se kam 100 pyetje për t'i bërë, se është temë shumë interesante, po ta zëm si reflekton stresi në organizmin ton, si ju si terapeut, psikoterapeut, si mjek, profesionist i fushës, e vrejni një person nëse ka stres ose jo. Si e reflektojmë, si e manifestojmë? Po, stresi do të faktorët e stresit, edhe stresi shkaktohet në atë lloj mënyre këta persona të cilët vuajnë në stresin, se stresi ka 3 faza. Faza akute është faza e mesme dhe faza e raskapitjes. Në fazën e shkurt, si për shembull në Kosovë, në fakt në komunikacion qëndron shumë lart deri në komunikacion distanca. Komunikacion deri për 200 metra ndoshta duhet gjysmë ore, ai është një stres i shkurtër, ai stres te kalon. Personat që vuajnë nga stres kanë kokdhëmbje, kanë dhëmbje të qafës, kanë pagjumësi, nuk mund të koncentrohen në punë, kanë probleme seksuale, nuk mund të qetësohen, janë shumë agresiv, kanë probleme me jashtëqitje, dhëmbje barku, molise të përgjithshme, dhëmbje të gjithë muskulaturës, vuajnë nga problemet shumë tjera psikofizike. Kurse problemi kryesor është që ta persona vuajnë nga një tahikardi e veçantë, e cila shfaqet kryesisht natën rreth orës 2 apo 3, rrahjet e shpeshta të zemrës, shfaqet një aritmi, do thotë zemra nuk punon me rregullisht, por çtrregullim, ka pastaj që ndikon edhe të zgjohet personi nga gjumi? Zgjohet nga gjumi, nga kjo tahikardia? Nga tahikardia ka një gjersitje aq të ashpër sa që duhet shpëlohen nga ai organi, pastaj ka një problem me frekuencën e zemrës, nga se në këtë aspekt gjatë përjetimeve ditore dhe ndikimit të stresit, ngushtohen enë të gjakut, krijohet një spasm dhe nga krijimi i spasmës i stresit
zemra rrah më shpejt se duhet të transfuzon gjakun në periferi, ngritet frekuenca e zemrës dhe për 2-3 orë nuk mund qetësohen as nuk mund flen. Problemi kryesor është që ne përpos stresit që e kemi, e dëmtojmë zemrën edhe me alkool, me substanca narkotike apo me duhan. Se zemra është organi, për mu është organi më specifik cili ekziston tër botën. Nuk ka asnjë motor në botë, as të aeroplanit, as të Range Rover, Jeepit apo Mercedes që punon 100 vite, pavarësisht është jeta mesatare, pa bën ndonjë reparaturë, ndonjë zëvendësim, ndonjë ndrim të vajit, ndonjë gjatë tjetër. Zemra është organi më i specifik, ndërsa te dëmtojmë ne me procese, me substanca tjera, atë shkakton edhe smundje tjera. Për të rikthyer te stresi, a ka njerëz që janë të predispozuar më shumë se tjerët për të kapur nga stresi, edhe që janë më stresues, më, nuk e di, më jo rezistent? Ke plotësisht drejt. Stresin e përjeton çdo njeri në forma të ndryshme. Çdo njeri mund të menaxhon stresin shumë mirë, tjetri ka probleme me stres, edhe nga stresi më i vogël shkakton probleme tjera. Mekanizmi i stresit është në të formë. Këta faktorë të stresit ndikojnë në sistemin nervor. Sistemi nervor aktivizon nervin e stresit, i cili quhet simpatikus edhe parasimpatikus. Këta nerva bashkë me gjendën biveshkore lirojnë prap hormonin adrenalinën, noradrenalinën edhe kortizolin. Këto hormone, cilat zbashku me hormonin e epifizës, i cila i liron prap dy hormone, shkaktojnë ngushtimin e ngushtimin e embëve të gjakut. Në këtë rast shfaqet pastaj në çdo aspekt stresi i cili kalon këto faza. Stresi i shkurtër nuk është dëmtues, por stresi i afatgjat, i cili është permanent në ndikimin e gjendjes psikofizike të një personi, mund shkakton smundje psiqike, si një burnout, i cili ka pastaj një procedurë shumë gjatë derisa të shërohet, mund shkakton pastaj edhe në fakt infarktin. Ne kemi në Gjermani nga këto procese rreth 280.000 infarkte në vit. E gjysma e tyre vdesin, do thotë 50% vdesin. Momentalisht është edhe situata tillë sipas statistikës botërore që femrat atakojnë më tepër se sa mashkujt, sepse gjatë gjëra faktorëve të cilit ne i përjetojmë, te femrat shkaktohet nga procesi emocional, një spazm e arterieve, e cila shkakton më tepër në çrregullimin e proceseve kardiovaskulare. Kurse zemra, cili po kthejmë prap, është organi kryesor i cili i përjeton, i cili i pret problemet e stresit, punon, do thot, 70 herë në minutë, kurse të një person i cili është 70 vjeçar, 2,6 miliard herë në vit rrah zemra. Zemra qarkullojnë 9.000 litra gjak në ditë. 9.000 litra gjak. Është mjaftësi shumë e madhe, do thotë, kur ndëgjon për funksionin e zemrës, ne nuk e edhe evrej me sa pasion flisni për zemrën, doktor, duke qenë se ballafaqoheni në bazë ditore me shumë zemra të njerëzve dhe me punën që e bëni. Po më intereson për të rikthyer te stresi. Stresi në vetvete nuk është smundje apo jo? Është shkaktari i sëmundjeve të tjera. Ashtu, stresi është një proces psikofizik i cili krijohet në sistemin nervor edhe mblidhet nga faktorë të cilët e shkaktojnë stresin. Stresi është prap një faktor i smundjeve kardiovaskulare. Nuk është smundje specifike, por është një faktor i cili i shkakton këtë sëmundje, i mbledh në fakt faktorë tjerë, i të bën edhe i shpërndan në organizëm edhe shkakton një çrregullim psikofizik. Njerëzit me stres afatgjat janë më nervoz, reagojnë më shpejt për situata që mund të jenë të zgjidhshme, të lehta. Njerëzit që vujnë nga stresi permanent në fazën e raskapitjes, ata njerëz nuk janë gjene pastaj të ushtrojnë profesionin e tyre sikur deri me tani, do thotë në faza të caktuara, ata vujnë shumë nga pagjumësia krijohet pastaj në ditë mos koncentrim, kanë probleme psikofizike, nuk mund të adorojnë asnjëri, do thotë nganjëherë në ditë i pengon çdo gjë, çdo lëvizje që bën, çdo gjë që është në rrugë i pengon. Këta persona janë shumë të rrezikshëm që të vujnë nga një proces psikofizik. So njerëz po i shoh te kjo kategori, profesor, doktor, derisa ju po flisni. Kur është momenti kur ne duhet ta kërkojmë ndihmën e profesionistit, të shkojmë te profesionistit, themi e kemi një problem. Derisa personi shef që nuk është në gjendje me menaxhimin e vet të rikthehet në jetën normale, në profesionin e tij normal, por këta persona kërkojnë çdo herë që me forcën e tyre mashkut më tepër se sa femrat, do t'i kalojnë, do t'i kryejnë gjitha këto çështje derisa të shfaqet një proces psikofizik, një smundje burnout, një smundje e cila kërkon proces shumë të madh. Kurse derisa të shef njerëz që çdo ditë nuk ndihet mirë, ka
rregullisht dhimbje fizike, ka probleme fizikale, nuk mund të koncentrohet, i pengon çdo kush, nuk mund të bisedon qetë me ndonjë njeri, atër janë sinjalet e para që thotë unë vuj nga stresi, duhet kërkoj ndihmë. Një mjekim adekuat për këtë smundje nuk ka, por janë disa procese cilat duhet t'i nënshtrohen patjetër. Sikur unë si mjek, si kam një mori obligimesh, ju si gazetar, ai tjetri si gjyqtar, duhet t'i përmban disa rregulla. Po ta shef të fazë që ka arrit në sistemin nervor, atëherë duhet kërkon ndihmë. Ose thotë, unë tani është proces i çmangjes së stresit, duhet të merr kohë për vetveten e tij. Do thotë, këtë javë do të bëj një ditë pushim. Nuk do ta përdor telefonin, nuk do ta përdor televizorin as kompjuterin. Do të takoj me shokë cilët bajnë vice, cilët me cilët mund qeshi. Do të dal në shëtitje në pyll në ajrin e pastër. Kurse shumë më rëndësi është çdo ditë lëvizi 30 orë, 30 minuta. Doktor, po do ta bindin veten që e kanë këtë problem po e quaj, apo jo, se dikush edhe refuzon ta pranoj që është, si më thonë, është i stresuar e ka këtë fazë të stresit. Ne duhet komuniku me kolegë, me shok më të ngushtë, do t'i pyesim nganjëherë, më vjen keq si po shifem unë, mos kam ndryshuar në sjelljet e mia, të lutem thuj tamam, po është shumë vështirë gjej shok tillë që tregon se po më vjen keq, po kam vërejt që disa ditë që disa në sjelljet tuaja kanë ndryshuar disa gjëra. E të lutem atë bëri këtë. Po duhet ta njohësh mirë personin apo jo? Duhet t'jesh tamam i hapur, do thotë me kolegin që të kesh besim, të kesh një shoqëri. E si thash më parë, për këtë është çdo ditë 30 minuta sport. Çdo ditë sport, 30 minuta për t'u larguar, për të shmang stresit. 30 minuta çdo ditë sport minimalisht apo jo? Se gjatë sportit liron hormonet edhe prap humbin, hargjohen. Do thotë edhe liron edhe hargjon hormonet e stresit. Do thotë nëse çdo ditë bëjmë nga 30 minuta sport, i largojmë hormonin nga trupi jon dhe nuk krijon me kohë. Është shumë e rëndësishme. Pastaj është edhe një mjekim, ne e quajmë si stress coping, por janë persona speciale, psikoterapeutë, të cilët nuk kanë ndonjë lloj medikamente, por janë disa vajra lavendel për qetësim psikofizik. Do thotë me rëndësi shumë të madhe është që kur shef që faza ka arrit nivelin e raskapitjes, atëherë duhet bëhet pushim, kërkon nga shefi, nga kolegu një ditë pushim, 2 ditë pushim, që të bën disa gjëra tjera, por atë që të largohet. Kjo është shumë e rëndësishme, doktor, dhe unë po kërkoj javën e ardhshme komplet pushim, apo? Se më ndihmon shumë në këtë aspekt. Kush është profesionisti tek i cili duhet të drejtohemi ne? Në Gjermani e keni të lehtë, po besoj se ka terapist familjar, ka siç jeni ju, për shembull, që merren me këtë sferë, edhe ka profesionist mjaftueshëm. Ne këtu nuk e di nëse kemi, besoj ka, po kush janë profesionistë? Psikologët, janë psikologët dhe psikoterapeutët. Psikologët dhe psikoterapeutët janë persona që mund të ndihmojnë, por është në fakt shumë vështirë që ti drejtohet personi i cili nga stresi. Ti drejtohet psikologut. Se më njëherë më don, unë jam çmend, unë kam ndonjë proces tjetër. A në Gjermani ekziston kjo? Në Gjermani është krejt normale. Bile në Gjermani është e tillë që duhet prit disa muaj për një termin të një psikolog, se vuajnë me të vërtetë shumë. Po më intereson diçka, doktor, pavarësisht se në çfarë fazë është personi i stresuar, apo jo, se ju thatë që janë 3 faza, sa mund të zgjat kurimi, shërimi, ose nuk e di, a quhet shërim nga stresi? Terapia, po thënë. Po, terapia mvaret, disa persona si ceka më parë e kalojnë shumë mirë, menaxhojnë shumë mirë stresin, ka një mori obligime shpun, po ai i merr gjitha me një relaksim të qetë edhe me një kompetencë. Por një trajtim në fazën e fundit, fazën e raskapitjes, kërkon shumë punë. Unë njoh shumë pacientë cilët kanë përfunduar me profesionin e tyre, nga se nuk kanë arrit të rikthehen prap rekonvalescencës shëndetësore dhe të rikthehen profesionit e tyre. Disa kanë humbur profesionin dhe kryejnë ndonjë punë tjetër. Për shembull, te ne është problem kryesor koordinatori i sallës operacionit. Ai vjen shumë nga stresi, se nga thirrje telefonike nga gjitha klinikat, edhe pjesa dërmuese e tyre nuk janë gjeni me të ushtrojnë profesionin nga stresi i tepërt edhe permanent. Për disa muaj, nëse e njeh dhe kërkon ndihmë, mund prapë të normalizohet. A ka disa profesione që janë më të predispozuar, apo them, për t'ju ekspozuar stresit? Gjithashtu, persona të cilët kryejnë shumë profesione, edhe janë rregullisht në ndikimin e shefit edhe në kontrollin e tij. Po ju i kryejnë disa profesione, doktor? Atë them për shembull, a ju e menaxhoni vetë? Unë konkretisht në mëngjes duhet ta organizoj gjithë klinikën, duhet kryej çdo ditë nga 6-7 operacione, të kryej biseda me situacione të ndryshme me klinikën të ligjëroj në fakultetin e mjekësisë në Heidelberg, janë 80 kilometra nga spitali im, pastaj të rikthehesh të përgatitesh prap publikime të ndryshme, të kontrollosh gjitha fletëlshimet e pacientëve nga kolegë tjerë, të bësh
konsulta me tjerë është shumë punë e madhe, por kur mësosh në një aspekt tillë dhe jenë gjendje të menaxhosh stresin, atëherë mendoj se mund të jetojnë shumë gjatë. Ka se jeta në Gjermani tani arrit deri 98 vjeç, 98 vjeçare. Kështu që pas keni edhe shumë vjet përpara ju. Gjysmë jetës. Faktikisht si të reagojmë. Ne ju i thatë, domethënë për personat të stresuar se çfarë duhet bëjmë. Po si ta menaxhojmë ne stresin, ne që faktikisht mund të jemi që kemi punë stresuese, shumë nga shikuesit tanë, por nuk e dinë edhe si të reagojnë ose si çfarë të bëjnë në mënyrë që të mos vinte ato fazat që ju i përmendët. Puna e sjellja më e pastër është që mos reagon gjendjen hektike. Shumë shpejt hektike dhe unë duhet ndërkohë të kryj 5-6 punë. Jo, do thotë të shqetëson cila është më e rëndësishmja. Për mu është një jetë më e rëndësishmja e gjitha aktivitetet të dallosh të rëndësishmen pa nga ajo që nuk është të rëndësishme. Do të kryjnë së pari punën e cila është më e rëndësishme, e cila ka përparësi. Pastaj ti rikthesh punës tjetër. Jo ndërkohë gjitha, se nuk mund të kryjnë asnjë. Do të kryjnë të rëndësishmen, pastaj vjen e dyta, cilën mund ta vlerësoj si jo të rëndësishme, edhe ndërkohë në ditë të marrë spaku gjysmë ore të relakson për vetveten e tij. Të largon telefonin, por e di që në pauzë përdor telefonin më tepër. Telefoni është faktori ndër faktorët edhe më të mëdhenj stresuar, se aty mund duhet t'i kthesh përgjigjen do kujt, ti përgjigjes WhatsApp, ti përgjigjes Viberit, ti përgjigjes emailit, kështu që edhe telefoni në pushim është. Ne pauzat këtu kemi më të gjata si gjysmore, kështu që kemi gjejmë kohë mjaft edhe për atë. Po, domethënë, duhet i paraprima apo jo situatës, të mos vinte ato faza. Edhe aktivitet ditor aktiv apo jo, edhe sportive, edhe ecje. 30 minuta. Shumë me rëndësi, Po për shembull e di që shumë e preferojnë edhe frymarrjen e thellë, qetësimin përmes frymarrjes. Ju e preferoni edhe si më thon para se të arrim atje? Ashtu është një relaksim, se tash kur merr kohën e qetësimit, një relaksim, do thotë në yoga, meditacion janë shumë të rëndësishme, cilat ndikojnë tepër në zvoglimin apo në zbutjen e stresit. Si thash më parë, një shëtitje në pyll në arin e pastër, duke përdorur edhe jogën edhe tjera. Kurse nëse ne kemi edhe faktor tjetër rreziku si smundjen e sheqerit, tensionin lart gjakut i cili shkaktohet si pasojë e stresit, por edhe faktor tjetër si insufficiencë renale shkakton edhe smundjet arteriosklerotike. Njerëz shumë vjetër vonë ka këto smundje me okluzionin mbylljen e arterieve të cilat e furnizojnë zemrën me gjak edhe periferin. Në kohën e fundit dëgjoj shumë shpesh në Gjermani, në Kosovë në fakt 40 vjeçar ka sulm trënor, e bërë një koronografi, një injizim zemrës, nga se është rreziku një infarkti, pastaj janë kirurg vaskular apo kardiokirurg, ata të cilët duhet i hapin arteret me stente të tillë. Nuk e dini se ka mundësi të shihet jo stenta. Është një stent, është metal i cili vjen pastaj në arteri pas okluzionit apo mbylljes, edhe spastike, po edhe arteriosklerotike, vjen pastaj stent aty pa operacione me një punksion hapet arteria prap. Por nuk duhet leju që të vijë deri te situata të tillë, ose te arteret e mëdha në stomak, në bark apo edhe në këmbë, vijnë edhe këto stent të tjerë pa amontasho. Një nga këto stent kushton rreth 5.000 euro, ky për shembull 7.000. Unë kam 5.000 euro në dorë tash? Ashtu është. 5.000 euro kushton një stent i tillë, i cili duhet personalisht për çdo pacient të krijohet, të ndërtohet, të planifikohet. 5.000 euro kushton ky? 5.000 euro kushton ky, kurse ky është 7.000 euro. Janë dy fazat. Ajo si shtesë. Po. Do të thonë, ne ende nuk jemi edhe aq të vetëdijshëm për smundjet që mund të na shkaktoj stresi, ky angazhimi i çdoditshëm. Edhe në mënyrë nuk e di doktor, sigurisht ju e vrejni edhe në Kosovë, në Gjermani, një farë etje po e quajt njerëzve për të përfshirë paralelisht në shumë fushë apo jo, në shumë punë, për të bërë shumë punë, edhe dinamizmi i jetës po na shkakton këtu apo jo. Unë po e vrej vise disa fakt se një vit në Kosovë rregullisht po e vrej që tani në kohën pas luftës është krijuar një formë shtresi për të mbijetuar. Një formë shtresi në lamit ndryshme. Duhet punu shumë për një kohë shumë shkurtër, duhet ta realizosh planin, duhet i krysh gjitha terminet. Është kjo jeta e civilizimit, jeta industriale. Këtë i kam njohur deri tani në Gjermani, por tani e shef si në Kosovë edhe në Shqipëri. Po të kalosh 200 metra në fakt rrugë, janë prej aty 200 metra janë rreth 600-700 makina apo vetura, cilat lëvizin nga 2 mm. Do thotë jo veç ajo, po dhe shtresi për t'i parë ato është stres i madh, jo për të qëndruar makinë që nuk mund të arrish qëllimin. Por që duhet ta bindin veten në mënyrë, duhet të punojmë shumë me veten që të mos stresohemi, të themi që nëse stresohemi ne i shkaktojmë probleme të tjera shëndetësore vetes. Ajo është kultura
disciplinë, ne i thëmë zelpsdisciplinë, disiplina vetjake. Do të kemi disiplinë vetjake, po ta vrej që shtresi po më shkakton probleme psikofizike. Unë duhet jem gjenje të njoft trupin tim se unë ne jemi nga mishi dhe gjaku, nuk jem makina e vrendi, ku nuk mund që të funksionojmë tër ditën pa pushim. Sa ta vrenë mbrëmje që të kesh spaku një gjysore, pas sportit gjysore, të ulesh në shtëpi dhe të bën një qetësim komplet psikofizik trupit dhe të shpirtit edhe të ndjenjeve shpirtërore, që të stabilizohet, që qetësohet i tërë trupi dhe të gjitha qelizat. Vetëm kështu arrin që ta ndin veten si trup, se shumë njerëz mendojnë se jam makinë, unë funksionoj tërkohën pa ndonjë. Derisa të ndolet e makina dhe ka nevojë për këto stendat që është një jetë gjatë sikur e vren makinë, e vozisi makinën tërkohën pa i shiqu a ka vaj apo a janë shly gomat. Kur të shlyen gomat pastaj është fundi. Po për shembull ju personalisht më intereson nga përvoja personale. Ju besoj ndonjëherë keni stres apo jo? Për shkak të ngarkesës së punës, për shembull nuk e di për këtë intervistë nëse keni pas stres si do të dalë ose ju. Çfarë thoni vetes? Unë mund ta vlerësoj veten time si një person i cili ka shumë stres, por që din ta menaxhon stresin në situata të ndryshme. Unë filloj në ora 7:30 me mbledhjet mjekëve, me operacione në ora 8 deri mbrëmje, edhe duhet disa herë dal nga operacioni për obligime tjera. Po në te kohë çdo herë nuk i bëj hektik vetes. Në fillim kam filluar të operoj gjitha, të bëj gjitha derisa kurse tani çdo gjë e cila është e rëndësishme telefonoj sekretarin dhe më të lutem, nëse ke ndonjë gjë të rëndësishme, ma përgatit, nëse jo, atëre pas operacioneve. Se s'mundem ndërkohë të shoh pacient kthejmë, menaxhimi dhe koordinimi. Edhe menaxhimi i kohës është shumë e rëndësishme. Terminet janë shumë të rëndësishme. Te ne kështu thon, erdha tani, se erdha. Kurse në Gjermani do të jetë një kohë e caktuar. Do të lëvizim 2-3 minuta, por jo më shumë. Doktor, unë po e kam me rak të them edhe gjitha ato profesione, se përmendëm disa herë që bëni punë paralele edhe domethënë brenda Gjermanisë edhe në klinikë, si udhëheqës si asaj klinike, edhe si mjek që bëni kirurg që bëni intervenime, por edhe profesor, kirurg vaskular, kirurg i përgjithshëm, specialist endovaskular, endovaskular, kirurg estetik, intervencionalist, radiologjist, specialist i reanimacionit, logoped, për shembull do kemi mundu krete e ndryshme të gjitha punëve që i bëni, defektolog, terapeut familjar, individual dhe seksual, specialist i transfuzionit. Për gjitha këto fusha jeni i specializuar? Unë kam tani 30 vite, tani në prill janë 30 vite të jetës time në Gjermani, që i kam përkushtu shkencës edhe studimeve. Kam arrit gjatë studimet të fakultetit mjekësisë edhe me herët me përkthime, se shpërndaj kam ba edhe në fakt nga fillimi marrë me gjitha ato të cilat më kanë interesu mu si persona. Do të kam gjitha ato profesione, por tani kryesisht jam kyç në kirurgjinë vaskulare dhe endovaskulare. Do të nuk ka asnjë lloj sëmundje të cilat nuk mund ta edhe tani duke u bazuar në shkencën dhe arritjet moderne të teknikës medicinale, kemi gjitha mundësitë të trajtojmë gjitha mjekët. Kurse përqendrohem tani në gjithë këtyre profesioneve në kirurgjinë vaskulare dhe endovaskulare, por publikoj rregullisht edhe në lami tjera. Edhe bani ligjërata për shembull, nga terapia. Në fakultetin e mjekësisë në Heidelberg, por edhe në shoqatën e seksologëve në Frankfurt, edhe të psikoterapeutëve. Për mua është kënaqësi e madhe ti ushton atë e cila është e mundur që të mos vijë deri te stresi. Kur do të vini në Kosovë na marrin një ligjërat për këtë aspekt? Për stresin, menaxhimin e stresit, menaxhimin e kohës, edhe për këto terapi që janë të domosdoshme. Me kënaqësi shumë të madhe, çdo herë jam i gatshëm që të kontribuoj në atë tim vendlinën time, atë që e kam të mundur edhe që të më lejohet. Unë do të rezervoj vendin e ulsin e parë, profesor, me shumë kënaqësi. Edhe janë të shumë të rëndësishme këto terapitë për çifte apo jo? Te ne nuk është se aplikohen shumë jashtë atje ku ju jeni, sigurisht janë shumë të zbatueshme, të aplikueshme tash sa kohë, apo jo? Dhe pa në ngarkesë, pa në stres kompleks, apo? Është në studimet e fundit në Gjermani, në vendet industriale, çdo e treta bashkëshortësi apo çdo e treta partnershaft ndahet mbrenda 3 viteve. Se mbrenda këtyre 3 viteve krijohet në këto vendet e krijuara shumë tepër një qeliza gri në sistemin nervor, e cila krijojnë një distancim nga partneri apo nga gruaja. Ka shumë ndarje, do të thotë çdo i treti ndahet nga procesi familjar, nga se janë indikatorë tjerë cilët shtynte e terapi. Jo, faleminderit shumë doktor. Nuk i pyeta rastisht për shkak se kemi edhe ne një kronik që kemi bërë këtu me ekspert, me profesionist nga Kosova. Shumë faleminderit që ishit në studion e programit të Mëngjesit. Kënaqësi ishte shumë e madhe edhe për mua. Faleminderit.
Dhe pra psikoterapia për çifte është e rëndësishme, thonë edhe psikologët, edhe pse nuk praktikohet sa duhet tek ne. Psikologët thonë se disa çifte kanë filluar ta dinë rëndësinë e seancave psikoterapeutike. Një konsultim me profesionist mund të bëjë zgjidhje më të drejtë të problemit që ballafaqohet çiftin. E shohim bashkë këtë kronikë.